Sulmuesi i shkodrën Robin Hebaj duket se ka mbyllur aventurën e tij një vjeçare tek Partizani, pas shpalljes kampionit të kuqt. Këtë të fundit duket se nuk kanë dëshirë ta mbajnë sërish një zgjidhjeçarin sepse për këtë arsye u duhet të paguajnë shumën e dëmshpërblimit tek Slovenia Domzhales, që kanë kartonin e tij. Shumë kjo që thuhet se është në vlerën e 50000 eurove dhe nisi nga performanca e Hebaj, që ka bërë në sezonin që shkoi, drejtues të kampionëve vendi të vendit e kanë parë të parë syeshme që të mos e paguajnë një shumë Por nga sa shihet, sulmuesi talentuar mund të mbetet sërish në Superligën shqiptare, por jo tek Vllaznia, skuadra për të cilën mesohet se ka shpër interes për shërimin e këtij Shqiptari Tirana, presidenti Halili është i gashën të paguaj shumën e prishës e kontratës të klubi Sloven dhe të firmus me të, një gjithë të tjilë dhe zdi nga sa kuptot nuk ka mundësi të bëjë dhe për këtë arsye, heba i pavarësisht dëshirë që mund të kjetë për të lujtë e përstri në Loro Borici, e ka të pa mundur një gjëtë t'il. Opsion tjetër për karinë e tjeshtë rektimit e këto mxale, edhe vedletarja për që një gjëtë t'il, por duhet par vendimi dhe të, të, të klubi sloven. Ata kanë firmuat së mëlletar nga Shqipëria 2 vite me parë, dhe shpreson dhe shumë të këvlerat dhe të dhanët e ti, por në sezonin e partë të kontratës, a i luti shumë pak dhe kjo bërgjën dhe të dytin, të ishë në gashëm të hoazon të këpartizani, tashme u kam betet dhe një vit kontrat dhe prandaj dhe 50.000 euro, mund të lejojnë të largohet, tirana për këtë arsye, është në përgjën dhe të gjitha gjasat, janë që Robin Hebaj të vishët bardhe blu në sezonin e ri.